Kryeministri teknik Tala Gjaferi tha se çështja e përbërjes së qeverisë së re është çështje organeve partiake dhe se varet nga rezultati i negociatave që subjektet politike do t'i bëjnë. Gjaferi theksoi se ai është i fokusuar në obligime që ka qeveria aktuale deri në përbërjen e qeverisë së re. Çështja e mandatit të ardhshëm është çështje e procedurave dhe procesit të kalkulimeve dhe bisedimeve ndër partijake të subjekteve që kanë fituar mandate në kuvent. Unë jam i fokusuar në detyrat, obligimet që i ka qeveria për faktin që përbërja kësaj qeverie funksionon deri në zgjedhjen e përbërjes së ardhshme. Kreu i VMRO DFMNS Ristian Miskoski mbrëm në emisionin Samovistina, duke ju referuar qeverisë së re, ka deklaruar se bisedimet për koalicion qeveritar do t'i zhvillojnë me të gjitha partitë politike. Ai tha se nga struktura aktuale e BDI-s nuk pret ndryshim të qëndrimeve të tyre, mirë po nuk përjashtoi bisedime edhe me ata. Očekuam do 28 maj da konsolidiram. Bisedimet për koalicion do të zhvillohen në dy drejtime. Ne duam të bisedojmë me të gjithë ata që janë pjesë opozitës për politikat dhe vizionin që duhet të realizohet dhe do të japin një shans të gjithëve që ishin opozit. Nuk prez ndonjë ndryshim në qendrimet e udhëtësisë të BDI-s dhe se ata do të mbështesin këto politika që ne i promovojmë, por ne do të japim të gjithëve një shans. Mickoski theksoi se shumë shpejt do të fillojnë bisedimet për qeverinë e re.